Një libër që zbulon prapaskenat dhe sekretet e formatit talk show në televizion. Ky është botimi më i fundit i cili është prezantuar lexuesve me autor gazetarin Elvin Luku. Akademiku Artan Fuga, referues në promovimin e botimit, tha se studimi hedh dritë mbi të vërtetat e asaj që nuk shihet në ekran. Është një studim që është bërë në kushtet kur big data, pra baza e të dhënave për gazetarët, edhe për të dhënat numerike për emisionet janë pothuajse inekzistente dhe Luku ka bërë një punë siç bënte pastëri duke nxjerrë të dhëna statistikore nëpërmjet intervistës. Ka gjetur që në titull i den që ajo që shihet të vërtetën e ka atje ku nuk shihet, që në fakt që nga koha e Platonit është baza e shkencës. Ndërsa drejtuesi i departamentit të gazetarisë dhe komunikimit Mark Marku u shpreh se libri fokuson zhanrin më të përhapur dhe të kritikuar të televizionit. Zbulon origjinat e televizionit, e talk show-së si gjini televizive, zbulon vetë karakteristikat e talk show-së shqiptar, me gjithë të mira dhe qëtë që ka, normalisht është një gjini dominuese në media shqiptare, por është gjini shumë e kritikuar. Ndërkohë vetë autori theksoj se një nga problematikat kryesore është mungesa e publikut dhe angazhimi të tij në këto programe. Komunikimi mes të ftuarit, moderatorit dhe publikut është dëmtuar rënd sepse i është hequr një nga nyjet e saj më të forta që ka të bëjë me publikun dhe kemi thjesht një komunikim vertikal nga lart poshtë mes të ftuarit dhe moderatorit, ndërkohë që audiencat janë thjesht pasive. Të pranishëm në këtë promovim ishin moderator të ekranave, pedagog, gazetar dhe student të komunikimit.